si mund të kthehet ndryshe një pasuri e çmuar kombëtare në një mallkim kombëtar siç është rrua energjia për shqiptar? Ndaj dhe Shqo, në qofë se ti i pa ftyrë që e aty, do të nërhysh të fjallën time. Zoti Berisha, jo të rrish të mëndje. Kujdes me etikën, me etikën. Ju ludem, përfundoni. Jo të ndarë aty, atër të dojkoja i seancën. Kjo zbën që, të kanë zjenë kretarë e parlamentit të respektojnë ty një ratë parë. Po, të respektojnë ty. Respektoni me etikë të gjithë kolegët, ju ludem. Jo, po ai bëtë kretarë e parlamentit aty. Tani çfarë ka ai? Ka një kryetar parlamenti, nëse se bën dot ti detyrën, le të shkarkojnë, por sa je aty duhet respektohesh. Pra, edhe një herë, ky është mekanizmi i shndrimit në fatkeq në mallkim kombëtar një pasurie mahnitse. Dy fjalë për ata që tha zonja Qyz, nuk ka as sy të shikoj, as vesh të ndigjoj, se ja ka zënë të gjitha hajnia. I them kaq, ato që janë bërë nga ajo qeveri, para jush, ato janë epokale. Jeshtë bërë një betej epike me gazi rus, është qelë në Shqipëri dhe në Europë gazi azer. E para, me 10 dhe kapacitet 20 miliard metër kub në vit.